Një emigrant shqiptar nga Shkupi që jeton në Kanada ka hapur kurse falas mësimi në fusha të ndryshme. Në shkollat fillore të qytetit të Shkupit janë implementuar programe mësimi në matematikë, anglisht dhe arte figurative. Kjo është investim në të ardhmen e Shkupit, se popull, domethënë, rinia, këtë janë ishte rinia. Qose rinia kanë edukim, kanë me bërë gjithë më të mirë njëtë, dhe kanë me better choices, domethënë, kanë me përjetu më mirë, edhe qatë, do me thonë, qëllim e kena. Në zënësit kanë performuar më mirë në shkollë, ndërsa kursi kanë ndikuar edhe në socializimin e tyre. Një vrejt për mirësim të fëmija? Po. Shumë. Si angazhohet? Shumë. Në që angazhohet më shumë? Për krejt gjanat. Në shkollë, a ka tregu rezultat më të mirë? Po, po, këtë 5-0-0 është. Albani Bishi prej 2 vitesh ndjek këtë kurs dhe tregon se ka goxha për mirësim në mësime. Të vinë në këtë kurs prej që kam qenë dhe 10 vjeqar dhe në këtë kurs e këmë përfurcu matematikën, anglishtën, vizatimin e tjerë. Unë vetë kam thërasur shumë shok që të vinë në këtë kurs që të regjistronë se shumë kursi mirë mësusët shumë të mira janë në dojnë. Për mu është letësim se dhe si thash, ma përfurcan edhe shkollën ato. 7 mësues janë angazhuar për punë individuale me fëmijët e regjistruar. Është shumë një gratësi e madhe kur punon me fëmijë, se këto janë ardhmëria jonë. E di se nesër ki diçka, kur të shoh se kam rrit këto diçka, e di se edhe ti kem rrit diçka bashkë me ato. Por është para të është edhe qëllimi jam këto që jam edhe kam rrit. Të sem më sem dom. Deri më tani, në këto kurse falas janë regjistruar plot 400 fëmijë, ndërsa tendenca është që kjo shifër të rritet edhe më shumë me hapjen e kurseve edhe në zonat periferike të Shkupit.